Sipas Hajdar Eles Kurtajt, drejtori i ansamblit Emin Duraku nga zhuri me një program të pasur artistik e të gërshetuar me traditat e anës së lumës, ansambli nga data 5 deri me 12 tetor ka marrë pjesë në festivalin e 12 folklorit ballkanik në Izmir të Turqisë, ku densisht ka përfaqësuar Republikën e Kosovës. Eles Kurtaj me këtë rast i ka shkruar redaksisë tonë duke theksuar se brenda këtyre ditëve të qëndrimit në këtë festival ka pasur 6 paraqitje publike me nga 20-30 minuta program me grupet kombinuara nga shtetet ballkanike. Paraqitjet tona në për shumë qendra të Izmirit mbi 4 milion zhuan interesim të madh, në secilën paraqitje u pritëm shumë groft nga publiku. Për rëndësinë e festivalit dëshmon edhe interesimi zyrtarëve të Izmirit për ngjarjen tonë. Kryebashkiaku i Izmirit mori pjesë në hapje dhe mbyllje të festivalit. Në kaq kryebashkiaku i Izmirit ishte prezant dhe kishim po kështu shkëmbim dhuratash. Po ashtu një ditë në ansambli ynë ishte dhe ansambli nga Bosnia, kemi qenë të ftuar si misafir të ish konsulit në Bosnia Kemal Bajshak, që organizoi një koktej rasti dhe shkëmbyem po kështu dhurata. Eles Kurtaj me këtë rast tha se me pjesëmarrje në këtë festival u mundësua Ministria e Kulturës së Kosovës dhe Ministri i Kujtimgashi bashkë me donatorët zhurian, Hajri Hoxhaj dhe Ali Gjahaj. Duke i falendruar nga zemra, a i thot se gjithë ansambli me këtë rast ka bërë falendrim të përbashkët. Në kashën e mbyllje të festivalit, kryebashkiaku i Izmirit dhe organizatorët e festivalit organizuan një darkë solemne për të gjithë ansamblet, ku janë darë për të gjithë pjesëmarrësit edhe simbolet e vetë festivalit.